Janë publikuar pamjet e lëvizive të gërë shehu shehut për para sa i të sulmon e kretari demokratike Sali Berisha në Bulevardin dëshmorët e kombit. Ndërko, 31 vjeçari e ka lën spitalin e traumës dhe është transferuar në burgun 313. Ky është momenti kur 31 vjeçari Gertë Sheu pret në Bulevardin Zhandar kreu në partijës demokratike Sali Berisha. Televizion i klanë ka siguruar këto pamjet të kamerave të sigurisë ku shiet agresori, teksa vjen në këmbi vetëm dhe ullet në një prej trotuareve të bulevardit. Pas i shëndronë për disa momente ullur, ngrije sërish dhe pret të vim protestuesit dhe kryet demokrati Berisha, këto pamje, por edhe sekuensat të tira të kamerave të siguris, ku është fiksuar 31 vjeqari para protestës, janë duke u analizuar nga policia, Deri në këtë fazë, hetuesit ende nuk kanë përcaktuar shkaku në këti veprimi, Nga ana e Gert Shejot, tisa dit pas incidentit, 31 vjeqari ka lënë spitalin e traumës dhe është dërguar në ambjentet e Burgut 313, pasin da i ti, që ka ka caktuar masën e siguris, arrest me burg për akuzat goditje për shkaktet e tyres dhe plagosje me dashje.